Ekspertët e sigurisë paralajmërojnë për rrezikun e manipulimit të zgjedhjeve në Kosovë, veçanërisht nga Serbia. Sipas QKS-s, këto tendenca përbëjnë kërcënim serioz për demokracinë. Ish-kryetari i PD-s Agim Veliu kërkon të jetë pjesë e listës së LDK-s për zgjedhjet e 28 dhjetorit. Për të përfshirja në listën për deputet s'është privilegj, por përgjegjësi. Spitali i Gjakovës reagon pas nisjes së hetimeve nga policia se një paciente vdiq për trajtim të pandërgjetshëm mjekësor. Thotë se ajo ishte që 3 vjet në gjendje kome. Përshëndetje të nderuar shikues. Drejtori ekzekutivi i Qendrës Kosovare për Studime të Sigurisë Mentor Vrajolli ka paralajmëruar për rrezikun në rritje të manipulimit të zgjedhjeve në Kosovë, veçanërisht nga Serbia. Sipas tij, këto tendenca përbëjnë kërcënim serioz për proceset demokratike në vend. Vrajolli thotë se partitë politike në Kosovë po përdorin gjithnjë më shumë metoda dezinformimi për të ndikuar te votuesit dhe për të deformuar konkurrencën zgjedhore, ndërsa komuniteti serb në veri vazhdon të jetë nën presion politik dhe ekonomik duke penguar pluralizmin. Tendencat për manipulim, sidomos nga Serbia, tashmë janë evidente. Duket qartë se një parti fiton të gjitha votat dhe kjo parti është e lidhur me pushtetin në Serbi, ka thënë Vrajolli. Ai paralajmëron edhe për rritjen e dezinformimit në rrjetet sociale përmes postimeve të manipuluara ose të rreme që sipas tij paraqesin rrezik të drejt për demokracinë. Ai shton se Serbia përdor mekanizma të fuqishëm, presioni politik dhe ekonomik ndaj serbëve të Kosovës, madje edhe kërcënime indirekte ndaj familjarëve, çka krijon pabarazi në garën zgjedhore dhe bie ndesh me ligjin për financimin e partive politike. Instituti i Kosovës për drejtësi ka reaguar ndaj vendimit të KQZ-s për hapjen e qendrave të votimit jashtë përfaqësive diplomatike, duke cilësuar vendim të paligjshëm dhe në kundërshtim me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme. KQZ-ja në mbledhjen e 27 nëntorit ka miratuar hapjen e 10 qendrave të reja të votimit në Gjermani, Zvicër, Mbretërinë e Bashkuar dhe SBA, me gjithsej 43 vendvotime. IKD-ja thotë se ligji lejon votim jashtë vendit vetëm në ambasada dhe konsulata pas vlerësimit të hapësirave nga KQZ-ja dhe MPJD-ja. Sipas institutit, ky vendim rrezikon integritetin e procesit zgjedhor dhe mund të hapë mundësi për keqpërdorime. Ish-kryetari i PD-s dhe ish-ministri i Brendshëm Agim Veliu me anë të një postimi të gjatë në Facebook u është drejtuar simpatizantëve të LDK-s. Me anë të këtij postimi, ai ka bërë të ditur se dëshiron të jetë pjesë e listës për deputet të Lidhjes Demokratike të Kosovës për zgjedhjet e parakohshme të 28 dhjetorit. Veliu falenderoi anëtarësinë dhe aktivistët e LDK-s për mbështetjen dhe vlerësimin e kontributit të tij gjatë viteve. Ai theksoi se përfshirja në listë nuk është favor personal, por është një përgjegjësi dhe vazhdimsi e punës së bërme për kushtim, si dhe respekt ndaj historisë së partisë dhe qytetarëve që i kanë besuar. Veliu e konsideroi vendim të padrejtë dhe të dëmshëm mos përfshirjen e tij në listë në zgjedhjet e kaluara, derisa këmbgul se ai vazhdon të punojë në shërbim të LDK-s. Veliu në qeverinë Kurti 1 u emërua ministër i Brendshëm. Shkarkimi i Veliut nga Kurti çoi në prishjen e koalicionit mes dy partive. Me ardhjen e Lumir Abdigjikut si kryetari i LDK-s, Veliu nuk kishte më ndonjë rol brenda partisë. Spitali i Gjakovës ka reaguar pas nisjes së hetimeve për vdekjen e pacientes MR, duke thënë se ajo ka qenë në gjendje kome për më shumë se 3 vjet dhe është trajtuar vazhdimisht në kujdesin intensiv. Hetimet ka nisur pas denoncimit të bashkëjetuesit të saj për trajtim të pandërgjetshëm mjekësor.
Në reagim, spitali thot se ai nuk është pjesë e familjes dhe se deklaratet e tij nuk përputhen me faktet. Sipas spitalit, stafi mjekësor ka ofruar kujdes profesional dhe të pandërprer, ndërsa familjarët e pacientës kanë qenë të pranishëm gjatë gjithë kohës. Institucioni u ka bërë thirrje organeve kompetente që rasti të trajtohet me seriozitet dhe të shmangën shpifjet ndaj punëtorëve shëndetësor. Sot janë bërë 2 vjetë nga vrasja e Liridona Demajt, ndërsa familja e saj vazhdon të kërkoj që të dyshuarit për vrasjen e saj të marrin dënimin e merituar. Vëllai i saj ka shkruar se mungesa e saj ndjet çdo ditë dhe se familja do të luftojë deri në fund për drejtësi. Liridona u vra më 29 nëntor 2023, teksa po kthehej në shtëpi bashkë me bashkëshortin dhe 2 fëmijët pas darkës në një restorant. Fillimisht u raportua për grabitje, por prokuroria ka konfirmuar se vrasja ishte e inskenuar nga bashkëshorti i saj Naim Murseli. Përveç tij, të dyshuar janë edhe Granit Plava, i cili dyshohet se e ekzekutoi, dhe Kushtrim Kokalla, që dyshohet se kishte djeni për vrasjen e Liridonës. Rasti ende nuk ka marrë epilog në gjykat.